Ekspertët amerikanë të OPDAT dhe ata evropian të Uralius kanë marrë në dorë çështje teknike të lëna nga politika për reformën në drejtësi, por pa mundur t'i japin zgjidhje. Në mbledhjen e fundit të komisionit parlamentar të reformës në drejtësi, palët politike u dakordsuan për çështjet që lidhen me luftën kundër korrupsionit, ndonse sërish, dhe këtu ekspertët kanë akoma për të bërë, por ndahen në çështjet që kanë të bëjnë me ngritjen e institucioneve të reja. Të gjitha çështjet teknike. Nën kryetari i Komisionit Parlamentar të Reformës, deputeti Eduard Halimi, ju dha një ngjyrim politik, duke i lidhur me vendimin e grupit parlamentar për të bojkotuar aktivitetin parlamentar. Majoranca e vijoje vetë me mbledhjen e Komisionit për Reformën të thirrur të hënën pasdite, ndërsa përfaqësuesit e opozitës shkuan te kryesia e kuvendit vetëm për t'u folur reporterëve jashtë. Opozita tregoi sot dhe tash ka një qëndrim politik për t'u treguar qartësisht si e pa pranushme me një standard tërësisht kriminal që mban Edi Rama. Në vend që të promovoj prokurorin dhe denoncuesit, dënon denoncuesit dhe bëhet krah për krah me krimin dhe avokatët e krimit. Kjo nuk mund tjetë drejtësi e cilën e duan qytetarët. Prandaj, drejtësi, reforma në drejtësi do bëhet, projekti i reformës në drejtësi do të miratohet, jo ai projekt që ka Edi Rama në kokë, ai që ka patur para 2 vjetësh, dhe që e mban peng se do të realizoj krijes në vetë, por do të realizohet reforma ndërsi si që kërkon Komisioni Venecias. Të premten e javës e kaluar, ekspertët politik bashkë me ata Amerikan dhe Evropian umlodhën për të diskutuar çështjet e mbartura, por nuk kanë arritur të zgjidhin asnjë pritëre, çka ka sill stopimin e negociatave dhe të punës për reformën. Por Halimi thotë se përpjekja për zgjidhje bashkë me ekspertët ndërkombëtar do vijoj. Edhe gjatë sa jave, ekspertët e Partisë Demokratike do të vazhdojnë të punojnë me ekspertët ndërkombëtar për të përpunuar draftin e amendamentave kushtetuese. Por burime pranë Partisë Demokratike bën me dije se ekspertët e majt nuk pranojnë asnjë nga shqetësimet dhe propozimet e tyre që lidhen me ngritjen e institucioneve të reja, çka ka ricikluar një ngërçtëri mes tyre. Në këto kushte, demokratët kanë kërkuar që të lihen me njëanë institucionet e reja dhe të mbyllet kapitulli për luftën antikorrupsion, por si pas tyre, edhe kjo kërkes ka gjetur kundërshtinë e majorancës, duke ndërprerë në këtë mënyrë çdo bashkëpunim për vijimin e punës për reformën në drejtësi. Por, pse demokratët nuk janë dakord me institucionet e reja, dhe pse kundërshtohet kjo arkitekturë për drejtësinë e ardhshme? Ata janë kundër arkitekturës aktuale të draftit për reformën në drejtësi, me shumë institucione të reja, pasi në optikën e tyre çështjet komplikohen duke bërë që organet kushtetuese që kontrollojnë njëri tjetrin të sillin pasoja të pasynuara. Sipas ekspertëve, institucionet aktuale krijojnë një atmosferë mosbesimi, nuk garantojnë pavarësinë dhe asbalancën mes pushteteve, çka sipas tyre korporatizimi brenda sistemit të drejtësisë mbetet i paluftuar. Ekspertët demokratë thonë se organet e reja kushtetuese janë të lidhura dhe kontrollojnë njëra tjetrën, brenda për brenda, dhe kjo sipas tyre nuk garanton përgjegjshmërinë. Si shembull për të kuptuar komplikimin institucional, demokratët japin këtë. Inspektoriati i Lartë i Drejtësisë verifikon punën e gjyqtarëve që janë përbërje të Tribunalit Disiplinor, ndërkohë Tribunali Disiplinor është organi që vendos për shkarkimin e inspektorit të Inspektoriatit të Lartë të Drejtësisë.